pasuri Maramence zbardhen emrat se kush janë 8 politikanët më të pasur në Shqipëri. Pasuria e deputetëve të Parlamentit Shqiptar shkon në 10 milion euro. Mes tyre ka shumë emra me pasuri shumë të lartë, por kush janë 8 deputetët më të pasur të vendit tonë? Lista kryesohet nga deputeti Partisë Socialdemokrate Tom Doshi, i cili numëron në pasurinë e tij 30 milion euro. Ndërsa pasohet nga ish kolegu demokrat biznesmeni Agron Sheaj, ky i fundi diferencohet me 7 milion euro nga vendi i parë. Ja dhe lista e plot. Tom Doshi, Partisë Socialdemokrate me pasuritë 30 milion euro, Agron Shea i Partiz Demokratike 23 milion euro, Agron Qela i LSI me 11.4 milion euro, Adnor Shameti i Partiz Socialiste me 5.3 milion euro, Anastas Angjeli i Partiz Socialiste me 2 milion euro, Fate Vela i Partiz Socialiste me 1.4 milion euro, koleksione artist. Tatjana Biro e Parti Socialiste me 1.1 milion euro, Alket Hyseni, Parti Socialiste me 1 milion euro.